Në Shtetet e Bashkuara ndodhet për një forum ndërkombëtar të partive konservatore, kryetari i Partisë Republikane të Shqipërisë dhe deputeti Fatmir Mediu. Zotin Mediu e kemi të ftuar sot në intervistë. Mirë se vini. Mirë se vini. Zotin Mediu, si që dëgjuam edhe në lajmin që sa po dham, një deputeti opozitës dhe një kryebashkiak socialist janë vënë në akuzë nga prokuroria e posaçme. Ju vetë po ashtu jeni në proces gjyqësor për kërdecin. Zoti Berisha është në pritje të procesit, ndërsa ish presidenti Ilir Meta është i arrestuar. Ajo që bie në sy në Shqipëri janë sulmet ndaj SPAK-ut, ndaj prokurorisë posaçme, por nga ana tjetër duket sikur pozicionet politike në pikat më të larta të pozicioneve politike të partive po përdoren si mburoj pikrisht për të mbrojtur ndaj proceseve të tilla. Unë mendoj që në thelbin e duhet të analizojmë funksionimin kushtetues vendit tonë, që drejtësia duhet jetë patjetër në respekt kushtetutës, kodit procedurës, kodit penal, dhe besoj që është në drejtën gjithë secilit kur shkelen këto element të ngrezërin fuqishëm për shkelje të lirive dhe drejtave. Unë nuk mendoj që drejtësia mund të përdoret si një armë politike për të realizuar qëllim politik apo të kthehet në institucion politik. Kjo do të jetë shumë e rrezikshme për vendin. Biles ka diskutime që jemi në kohën e Republikës Spakut. Ne jemi Republikë Parlamentare, nuk jemi as Republikë Spaku edhe as Republikë Gjyqësori, sepse parimi check and balance është mënyra si funksionon një demokraci parlamentare. Dhe ajo që dua të them është që ky proces, sidomos tani afër zgjedhjeve, që shkon në shumë raste ndesh me ligjin dhe me kushtetutën, me përfaqësuesit drejtues politik të opozitës, është në dëm të vendit. E para dhe njërë të një proces i zgjedhor që po afron dhe të pamundësive për të pasur një garë dhe një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm, i cili është provuar që jo vetëm manipulohet nga qeveria në bashkëpunim me krimin organizuar, me paratë e korrupsion e tjera, por tashmë i shtohet edhe një element i drejtësisë. Meqense ju thatë që unë jam në një proces për gërdecin, unë po ju them, unë nuk jam në një proces për gërdecin, për faktin sepse vetë gjykata ka thënë që Fatmir Mediu nuk ka asnjë lidhje me shpërtimin gërdec, por jam për shpërdorim detyre, me disa akuza të cilat janë më shumë se sa qesharake. Por shumë herë në fundit, të lidhura me gërdec. Të herë në fundit më kanë thënë që unë kam rritur kalibrat e municioneve, kur vetë prokurori nuk e di se që janë kalibri madhe i vogël, s'kam si ta di asun se nuk jam ushtarak, kur gjithë ekspertiza ushtarake nga shefi shtabit e kështu me radhë kanë prur ato gjykime të cilat nuk kisha asnjë burim për të kontestuar më tepër se ajo ekspertizë që kisha. Por nuk po hy, pra unë nuk hy tek merita asnjë çështje edhe tek ajo e imja. Unë do desha një drejtësi e cila të funksionojë si drejtësi e pavarur. Dhe nuk është ajo drejtësi e pavarur për cilin unë kam votuar, të them drejtën, kur u miratua reforma në drejtësi. Po duke pasur parasysh që në fund fundit institucionet janë të përcaktuara, për shembull në rastin tuaj konkret, po dhe rastin e udhëheqësve të tjerë të partive të tjera, a nuk do të ishte më mirë që përsa kohë zhvillohen këto procese të largoheshit nga drejtimi i partisë pikërisht për të përballur me këto çështje? Shikoj, mendoj që unë kam provuar largimin. Nuk është se më ka rezultuar pozitiv. Unë në kohën kër isha ministrë mbrojtje dhe është dorëheqje në përgjithësinë time morale, sepse në kohën që unë isha ministrë mbrojtje humbi jetën njerëz të pafajshëm. Është një gjë që nuk rikuperohet asnjëherë, pavarësisht nga vendimet e përrinj që marrun. Dhe nuk mendoj që në qoftë se do t'i kishin ikur gjithë liderët e opozitës, domethënë do kishim një situatë politike më të mirë në vend, sepse mund duket sikur po i shërben një raport me drejtësinë që drejtësia diet më lirë, po po shkatron opozitarizmin në Shqipëri siç është shkatruar deri më tani, në mënyrë qëllimshme dhe të organizuar nga ana e mashkurancës. Dhe në qoftë se flasim pasaj për të bërë një paralelizëm ndërmjet autoriteteve që qeverisin sot me vendimet dhe qëndrimet e autoriteteve që kanë qeverisur dje, domthonë qartësisht ka një diferencë shumë të madhe në sjelljen e drejtësisë. Por më tepër dua të them që do të thon flasim për një kohë të shkuar 2008-ën, në një kohë që ka veprime të dukshme të qarta korruptive të qeverisë së sotme, të cilat lidhin në gjithë piramidën e funksionimit të qeverisë shqiptare, por që nuk hetohen, nuk shqyrtohen si të tilla për raste të cilat janë tashmë publike në afera do të thon korruptive. Siç e pam pati, ka pasur dhe raste që SPAK-u ka vepruar ndaj elementëve të shumicës. Megjithatë, ju përmendët situatën e prish, le të themi, politike të opozitës edhe për shkak të zhvillimeve të këtyre viteve. Si shikoni gjendjen e saj në veçanti kur jemi pranë zgjedhjeve të ardhshme? Shikoj, nuk mendoj që opozita ka kohë të qartë për atë që ka kaluar. Çështja është që duhet të mobilizojë veten e para për të garantuar zgjedhje të lira të ndershme. Dhe rruga më e mirë është organizimi dhe funksionimi opozitar, duke krijuar një front përbashkët opozitar, brendimin e koalicionit opozitar, një mesazh të qartë për atë që ka mund të bëjë më mirë opozita dhe sidomos një bashkëpunim me faktorin ndërkombëtar.
hapat e parë do në bashkëpunim faktorë ndërkombëtar janë pozitive. Kemi rezolutë të Partive Popullore të Parlamentit Evropian, e cila përcakton qartësisht që qeverisja është e lidhur me krimin organizuar dhe korrupsionin, nuk ka zgjerë lira të ndeshme dhe një persekutim të leadershipit opozitar nga ana e drejtësisë kontrolluar dhe përdorur si armë politike. Dhe mendoj që po ashtu dhe CDI e tjerë, por edhe një vëmendje që ka më të madh është raport me realitetin, i cili duke sikur don te kaloi apo nuk vlerësohej nga faktorët ndërkombëtar. Dhe kjo këtë gjë duhet ta bëj më së miri opozita dhe ka filluar ta bëj. Por mendoj që raporti me qytetarët shqiptar, fryma që ajo përcjell, mesazhi se kush do të jetë qeveria nesër dhe çfarë bën më mirë, nisur edhe nga konteksti, po të marrim se si u zhvilluan zgjedhjet në Amerikë, nuk ishte vetëm kundër administratës Biden apo kundër Kamala Harris, por propozime konkrete për çështje që kishin bënë me sigurinë, kishin bënë jetën, me familjen, me ekonominë e tjera, dhe opozita duhet të jetë shumë e përqendruar në propozime dhe marrëdhënie konkrete me qytetarët. Juve do të dilni edhe këtë radhë në siglën e PD-s apo ndryshe në këto sigla? Nuk kam dalë asnjëherë siglën e PD-s, kemi dalë sigël koalicioni. E vetmi rast që ka pasur sigël vetëm PD-ja ka qenë rasti i 2017-s, kur në mënyrë absurde Basha pranoi që të kishte vetëm Partia Demokratike regjistruar, duke prishur kështu mundësinë për një sinergji opozitare. Po, do të jetë në koalicion, sepse ne kemi qenë koalicion me Partinë Demokratike që në vitet 90, si në qeverisje dhe në opozitë, por një koalicion i cili duhet patjetër të ndërtoj një marrëdhënie të tilla, duke filluar nga minimumi që është sot, dhe të ecim në konkurrim për bashkët për të shtuar prezencën dhe peshën opozitare mundësisht ndryshimin e këtij realiteti. Nuk mendoj që ka rrugë tjetër. Një opozitë e porçar dhe ndar nuk mund të sjellë produkt. Ka shumë lëvizje në opozitë, cilët duan të krijojnë qendrime dhe raporte të ndryshme. Unë do ta vlerësoja pluralizmin opozitar, por ajo që është rëndësishme është që votat kthehen mandate. Në momentin kur votat nuk kthehen mandate, ato kthehen në dëm të opozitës në favor të qeverisë. Zoti Mediu, shkurtimisht, meqense ju përmendët edhe ndryshimet në Washington me administratën e re të zotit Trump që vjen në janar në shtëpinë e bardhë, si mendoni se do të jetë ndikimi në gjendjen e sigurisë për rajonin e Ballkanit? Shiko, unë mendoj që Trump është një president atipik, diplomacia e tij do të jetë atipike dhe këtë ka provuar edhe herën e parë. Unë nuk mendoj të vrasim mendjen shumë se çfarë do të ndodhë me administratën Trump se kemi në dorë, por është e pafalshme që Shqipëria, një vend anëtar i NATO-s, nuk ka një strukturë të analizës sigurisë. Është e pafalshme që Shqipëria si vend anëtar i NATO-s nuk ka krijuar një raport politik, ushtarak dhe ekonomik me vendet anëtare të NATO-s për të krijuar një deterancë politike dhe ushtarake përballë Serbisë, Rusisë dhe Kinës, si cilët janë faktorë që janë futur thellë në Ballkan dhe po krijojnë probleme dhe konflikte në Ballkan. Prandaj mendoj që detyra e parë e Shqipërisë është e para të qëndrojë nga paternalizmi në raport me Kosovën, të qëndrojë dhe nga vllazëria e dashuria për me Serbinë dhe Vučićin, se kjo është e dëmshme dhe duhet shikojë ndërtojë një vektor marrëdhënies të qarta ndër operacionale ushtarake dhe struktura ushtarake të gatshme, politika të smart defense për sa i përket prokurimeve dhe nivele operacionale ndër operacionale dhe më tej qëndrime politike të përbashkëta. Marrim rastin çka ndodhi. Duhet qeveria shqiptare në mënyrë urgjente të kërkonte një mbledhje të Këshillit të Ambasadorëve, duke konsultuar këtë çështje paraprakisht me Slovenin, Kroacin, Malnezi dhe Maqedoninë, përfshi dhe Kosovën. Kjo do të ndihmonte Kosovën, por kjo do të bënte që ne të kishim një peshë më të madhe në çështjen, sepse shqetësimi është i njëjtë. Pra duhet përpiqemi të menaxhojmë veten tonë më tepër se të presim se si të mund të menaxhojnë të tjerët. Zot Medio, faleminderit. Faleminderit juve.